akademije. Jo, ka logoja, kon këto e që dur ma shumë. E kemi e kërën. Staros më kërën. E kemi e kërën. Po të me thonë për këqikën. Linda Devje. Kon këto e që dur ma shumë. E kemi e kërën. Staros më kërën. E kemi e kërën. Po të me thonë për këqikën. Linda Devje. Kon këto e që dur ma shumë. E kemi e kërën. Staros më kërën. E kemi e kërën. Po të me thonë për këqikën.